Jemi kthyer dashur miqësisht në studio. Tani është koha për të ftuarën e parë. Këngëtarja shumë e komentuar në media rrotë dhe jo vetëm, Rovena Stefa, ka publikuar projektin Magjia, një remake e këngës së saj shumë të pëlqyer, e cila nëse nuk gabojmë është publikuar në vitin 2002. Jo vetëm për këtë këngë do të flasim me të në studio, pasi si thash është e ftuara ime parë për sot. Dashur, mirë se erdhe. Të falenderoj shumë që je bashkë me neve në studio sonte. Mirë se ju gjeta, po dukeni shumë bukur mes luleve, mes ngjyrave, tamamber. Edhe ti na qenë ke pështat si kur me të pas porosit, ha? Me thënë të drejtën, e kam parë emisionin brëmë dhe më pëlqeu tepër, edhe lulet, edhe ishte një atmosferë tamam verore, pushimesh. Edhe kjo Rovena që na përshtatet të gjithmonë kënaqësi edhe një herë të kem. Këtu do të flasim për shumë gjëra për padiskutim. Fillimisht do doja të ndalesha tek projekti që është publikuar tashmë dhe që është një këngë në Aisha e sakt në vitin 2002, është publikuar para 20 vjetëve. Shtyri më Rovena me sjell një këngë të realizuar shumë kohë më parë, ndoshta një prej këngëve tua të para. Faktikisht, albumi im i parë bie dëbor, ai album që më bëri të njohur në gjithë botën shqiptare si këngëtare, se kisha vite që kisha nisur në festivale në Shqipëri, por atëherë isha një vajzushe re dhe realisht kjo këngë edhe gjithë albumi më bëri ajo që jam sot me këtë karrierë edhe që shkoj në gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët dhe kam koncerte dhe mbrëmje. Ajo këngë ka qenë shumë një këngë nostalgjike për mua. U pëlqye nga të gjitha moshat, nga të gjithë njerëzit, gjitha shtresat, pa dallim në atë vit. Dhe ka qenë hit i pa diskutushëm dhe u habitëm të gjithë. Se sa, du me thënë, ajo u pëlqye dhe u dëgjua. Dhe në fakt edhe sot, kur do që lëshohet, interpretohet nga njerëzit, të cilët e din atë këngë. Por, fakti që unë e kam risjell në një mënyrë më moderne, pa filloj këtu bo dringë, dhe në ndërhyre në sound këtu. Në mënyrën më moderne? Do më thënë, në mënyrë më moderne, më rinore, në mënyrë që dhe diskotekat e sot me të kenë një kongë të vamë ashtu si që duan ata, ashtu mix, si që boni mixin a i tani po bën koktejlin, dhe besoj që do të pëlqet shumë se ka punuar mixej, e ka bërë mixin, a i është një djalë shumë i talentuar, që realisht është një nga hitmakerit dhe ata që bëjnë remake-at që i risjelin në mënyrë më moderne, s'kishe ku gje në gjithë botën shqiptare. Me qëfar është kjo koktejli? Koktejli është me gjen, gjeni thot, likar, drezës. Ma ke gjithë zemrë se gjenin e du. Edhe drezë. Po, edhe siru drezë. Ku e ditë ti që duhen? Kemi marë informacione ne. Kjo ishte pa besushme, inshallah s'ke fut dhe furta pasioni, se pasaj se dhe vdes dhe për furta pasioni. Gëzuar, dashur. Mirë, dashur. Gëzuar edhe një herë, gëzuar, suksese. Do të thëtë si fillim ishte plani me u realizu për klubet e natës. Për gjithë shka, do me thënë, sepse dijet që rinia sot, do shkojnë në diskoteka, do shkojnë në klabe, aty në shisha bare, lanxë, aty ku dhe unë këndoj, dhe thash më duhet një këngë që është e imja, po me bitin modern, me thënë me bitin e kohës. Dhe jam shumë e lumtur nga puna që ka bërë miksi, se kjo këngë vërtet do tjetë, besoj, që tani kam, do me thënë, edhe nga ta nostalgjikët që e kanë pas dëgjuar dikur janë kënaqur, se ka ardhë një formë që e ka përmbajtur atë bazën, do me thënë refreni, ka një strofë, e ka atë frymën e asaj kohë, por është dhe shumë moderne, dhe unë për herë të parë, Adelin kam bo një formë ka marrë të njerëzit, se ata nuk e din që unë këndoj dhe hip-hop apo R&B, më shumë R&B, dhe kam kënduar një pjesë... Këtë që fillimet e tua në fakt, kombinim gjëndresh? Kombinim, po tani është si recitim, më përpara unë nuk kam kënduar si gjysëm recitim, gjysëm këndim, dhe tani e provova, miksi më mbushim mëndje, tha Rovena e bon shumë mirë, tha kënon shumë mirë, pse mos ta bosh, provoja, adi, dhe mirë. Pëlqeu edhe ty pas taj, e? Pëlqeu dhe tani ka shumë të rinë që po e pëlqen, dhe unë i thash tani kush janë këto
Tajna, Majna, qa janë këto, Bolmo, e kupto tani vjen Rovena. Seriosisht e ke, kjo ishte qëllimi? Jo, se bëj shaka. Bëj shaka, po që e ka fjallë... A do të që do të bësh referia më ere e skenës? Jo rap, R&B, si këngëtare të tjera, jo rap. Nuk dua të shkoj deri në rap, përtëni nëse është një pjesë edhe rap, mundë me bop, se jo, po jo. Rovena që eksperimenton të qka? Rovena që është me një frym, me një koktejl veror, me një koktejl të vitit 2022, do më thë. Po e përmend vazhdimisht e gjeneratet reja, duke si kur te nuk dëshirën në asë një formë u plaka. Ke fobi nga plakja? Po, jo, zemër, jo, nuk është ashtu. Unë këndoj për brezat e ri, sepse për ata këndojnë, ata më vinë në spektaklet e mija dhe duhet ne të këndojnë për ta. Unë dëgjoj fjalë nga Baca Sabri, për shembull, që thotë gjithmonë jam këngëtari i rinis, se nuk ka lidhje se shpirti nuk plaket kurrë, a kupton? Më thonë, pavarësisht se mosha shkonë, se nëse ti di të përshtatësh dhe të këndosh dhe për brezat e ripse, jo, se ata na vinë për koncerte, mua ata më vinë, mua nuk më vinë gjyshër do të, se s'kanë mundësi, ata do donin, ata më dëgjojnë të shpia. Por edhe për ta këndoja, ma. Po, sigurisht, për të gjithë. Nuk besoj që ka të ndarë, nëse kënga është e bukur, nuk ka mosh për një këngë. Êshtë shumë vërtet, muzika nuk vdes asë njëherë, por cilat ishin komentit e para pas publikimit të këngës? Janë, jemi, do me thënë, ka vetëm 2 ditë këngës që ka dalë, unë të tregova që janë shumë edhe këta të rindë, edhe këta, do me thënë që kam pas dëgjuar dikur, më kanë marrë disa fans të mi, dhe, ua, sa mirë që e ke risjel, na ke kujtuar ato vite, ato vit, kur unë isha kështu, se i thonë 20 vite për para, dhe me thëmë, janë 2 dekada, si do ku do, gjërat, jeta, me thëmë, ka qenë, po përse cilin nga ne, përse cilin nga ne, e ke njohur vetë vete një fazë, për shumë në atë ko, kanë qenë në shkollë, ose kanë qenë fmi, dhe tani kanë këlluar 20 vite. Por si nisi sezona, krahas këti projekti muzikor dhe këti rifreskimi që a bërë vetës dhe skenës? Po, ka nisur shumë bukur, realisht unë kam vitin e fundit, kam qenë shumë aktive, kam pasur mbrëmje, koncerte, dasma më pak për shkaqe të pandemis, kuptohet, po tani kanë filluar, me thënë sezoni, tani unë gjdo dit jam me mbrëmje, ja sonte si të mbaroj, do shkoj, do kem me njerë performancën time në një klub në Prishtinë, në një diskotek, dhe kështu jemi, plot, pastaj nesër, prap në një diskotek tjetër, pastaj në një dasëm, edhe kështu vazhdojmë. Po, kjo kombinimi mes klubeve të natës dhe dasmave, qësh bëhet? Bëhet vetë. Ose më sa qësh ndihështë, derisa performanë dy forma krejtë ndryshme, se është realisht ndryshe para dasmorve dhe qiftet dhe ndryshe para disa trinjve që kanë dollë me uarë këtu. Derisa është përshtatur Jennifer Lopez e Shakira, pëse mos përshtatë e Bidhenea, njerëzit këndojnë aty ku i duan, me thënë edhe është respekt, është dashuri, është sidomos kur tëftojnë në dasëm, është dita e tyre, dita e qiftit, është dita me rëndësishme në jetën e një personi, me thënë, dhe do përshtatesh, njëjtin program paka shumë, unë e kam si në për diskoteka, si në për klabe, si në për dasma, me thënë, paka shumë. Ata që mëftojnë, se mua mëftojnë special qifti, ose prindrit, ose dhe me thënë njerës familjar shumë të ngusht, dhe ata e dinë se qëfar, mëftojnë mua për këngët e mija, dhe me thënë, nuk jam realisht që unë duhet të përshtatem për shumë dasmave që të këndoj repertorin që ata duen, ata më ftojnë për këngët e mija, ato hitet e tyre se tani unë kam 15-20 vite këto këngët dasma, Binjo Jutupana, Burt Martuar, ato janë hitet që ata janë ritme, ato hitet tani po martohen edhe e kanë pas si ëndër që të më kenë mua të pranishme në ditën e tyre të dasmës. Kështu që për mua është e lehtë në fakt. Mjafton të këndoj ato këngë dhe pastaj sigurisht këndoj dhe këngë të tjera që janë këngë populore të mirëfillta të tabanit. Dhe kështu, dhe dasma është e lehtë, dhe dasma pastaj ka atmosferë të bukur. Më thënë, unë ata e bojë. Japë diçka nga zemra, nga shpirti im, nga Eurovendë, me thënë që e njojnë, po dhe që se njohen, jam më e afërt. Në dasë mund ditë të sile më familjare, më e dashur,
vinë bëjnë foto, të gjithë bëjnë foto, edhe unë jam aty e pranishme për ta. Cila është ndjesia kur e shën një çift teksa po kur është zënë dashurinë e tyre me martesë? Është shumë një ndjesie bukur vërtet, pavarësisht lodhjes që ne e kemi gjithmonë, ajo dihet çdo ditë, nuk ndal së shikuari dhe domethënë së adhuruari çiftin që po martohet, që i kanë ato kërcejnë dhe marrin hapat e tyre të parë në të gjithë jetën që do të vazhdoj më vonë së bashku, dhe është shumë e rëndësishme, janë të gjithë emocionuar, si prindrit, si dasmorët, çifti, dikush është pak më i turpshëm për të qenë shumë protagonist, dikush tjetër bën edhe show, kanë mësuar ato vallëzimet e tyre, ai momenti kur hyet, do të thënë kanë ndryshuar disa gjëra që më përpara kanë qenë dhe tabu, tani çdo çift ka fjalën e tij në dasmën e tyre, do të thënë çdo dasmë është ndryshe nga tjetra në bazë të kërkesave të çiftit. Por ti do doje të bëje dasmë? Sigurisht që po. Dasma është shumë e bukur. Dasma është ajo që i mbledh të gjithë, i kënaqë. Edhe kështu. Kemi diskutuar alesh në një intervistë që kemi pas më herët që i ke dhënë fund lidhjes dhe... Po, se më kishin gatruar prapë me këtë punë, i kam dhënë fund një herë, do me thënë jo dy herë, se tani isha përmend prapë dhe i binte si kur unë prapë i shandar dhe unë i thashë jo, jam e ndar akoma nga i pari. Për këtë që e kemi diskutu kogja më të në një intervistë që e kemi pas atër dhe atër ka qenë periudha e ndarjes, për e këte i kalu si fazë? Se këte i kalu si proces, si... Nuk e mbaj mënd, ma dje. Jam ma që zënë me punë, sa që kur dikush të të po Rovina, nuk kam kohë të mere me sende personale shumë, vërtet, sepse puna, projektet, udhëtimet, koncertet nga të gjitha anët, dhe më thënë, ndodhë ajo që ndodhë dhe... Nuk e shumë kohë të rish dhe të merem tani me persjatjet e mija personale, undava, më shumë mund të shikojnë të tjerët si, ku e di unë tani si një dramë, nuk mund të shuaj dramë, është pjesë e jetës, të gjithë ndahen, pajtohen, rifilojnë, ose filojnë një lidhje tjetër, apo martohen, apo divorcohen, më thënë është një proces i jetës, më thënë këto janë gjëra që ndodhin gjithmonë edhe, nuk më kanë ndodhë vetëm mua. Por në momentet kur je në dasëm dhe kur je në momente kriza të ndarjes, ke ndo një loj nostalgjie ose diqka? Jo, sepse nuk është jam martuar ndo njerë. Duhet të martojmë dhe unë të aprovoja të ndjenjë se qëfar është dhe qëfar është të jetosh me një njeri ditë për ditë dhe t'jesh me të zgjohesh me të këtë gjë nuk e kam provuar ndo njerë, kështu që ndoshta nuk e di që atë themë. Për ne jam menduar mirë që mos të bëj hapa që pastaj të kem unë këto... Do me thënë këto, si i thonë, nostalgjite, vështira, jam e nduar mirë edhe besoj që nuk e di, kështu ka qënë. Qëka ndodhi moj rëvenë që mbeti që sikur ti po e kërkën një burë nga Kosova? Jo, ma, ajo ishte një shakat e emisioni të Resuli, edhe thash, po ma gjetët dhe një burë, këtu nuk i ki më, se po diskutonim që Kosova të dosimi muzikante, si këngtare, edhe unë e dua Kosova, në kështu nisi kjo tem, dhe vetëm tani, unë nuk e di, është fix ajo, kimja bëhet tra. A e kupton, fix. Thash një, po tani, nuk është që e du me pa tjetër burin nga Kosova, se për më të është një pa tjetër e dashke nga Kosova, dhe kam gjdo ditë kërkesa, nuk ta merë mendja, që më shkruajnë Facebook, Instagram, numrin e punës, numrin që është, numrin publik, shkruajnë, unë jam burri për ty, kam arë, do lë jash, do lë diasporën, do vi për ty. Plot këshu, ose kam një fëmi, a mund të më pranon me një fëmi, ose ka këshu temash pa fund, dhe tani më ka gjithë belaja. Qasim për burra Kosovar, të cilë tashmë ka shprehen interesim, ha? Komplet, nuk ta mërmendja, do të regoj listën se sa është bërë, edhe nuk di si ti zgjellë tani, nuk di në një formë për zgjellje si mund ta kemë, më dhe se nuk për me dalë me ta se cili nuk mundëm të dalë, a kupta? Po mblidhemi një staf, e bravo, të më dimoni ju, se ju e keni fajn, po i selektoj
fillimisht, kush, kë, qysh, tek, po i bëjmë një rreth goxha të ngushtë dhe më pas po vendosim. Po do mendoni për të mirën time, sigurisht se po do mendoni për ata. Sigurisht që po. E kemi thënë edhe më herët që sigurisht e dua, se më duken të përshtatshëm. Kismet. Mirë, ma jep një gjysë shpresë, pak, më ndihmoni, mirë. Edhe orkestra me armë me buzgjedhje, në? Me buzgjedhje, po, se janë të zotë, edhe këta kanë qenë të emisioni i Resulit, e din këta si ka njësë kjo temë. Mbaj përgjësi këtu. Kur jemi të orkestra, kemi knasin të dëgjojmë tek sa këndon diçka? Oh, pa tjetër që po, se këta janë fantastikun me zdi shpresë, në fakt, po, dhe bëjmë diçka kështu, jo, shumë... Cilën këngë do ta këndoje? Unë e kam pasur, e kam adhuruar kur kam qenë fëmi para Shevisi Makun, edhe ajo ka pas një këngë Fustanin që ta sodha mbrëm, edhe unë e kam suar prej asaj, në fakt, atë këngë. Po dëgjoj më atëherë me shumë kënaqësi, që bindi me njerë i gatshëm. Fustanin që ta sodha mbrëm, asë e vishmoj për hatri. Knaci të dëgjojmë të kësa këndon live dhe pa diskutim si kur është knaci që të kemi në studio. Edhe jam shumë lumë të realisht të shprej publikisht adhurimin tim për këngëtaren e madhe para Shevisi Maku që shumë vite na mungonë, ka qenë një ajo që jam rritum, qëto këngën populore në fakt të Shqipërisë mesme, realisht e kam shijuar prej asaj. Nuk e dim shion dhe gjithmonë sajrë dhe gjoja dhe kështu që E këndove shumë, e këndon shumë bukurë. Shpresoj, se atë e kam pas idhu. Rovina, sigurisht do të flasim për ndonjë projekt të ri muzikor pas sezonit të verës, e ke plan me realizu, duke qenë se tash je fut pak edhe në një zhanër ndër tjetër, si që tregove dëshirën me eksperimentu, nëse mund të themi kështu pas. Do me dhe në zdi të themë zhanër tjetër, se është paka shumë e njëta nga stili muzikës time, po pak me një bit më modern, më të kos. Po, unë do të lëvroj në këtë rrymë, nëse quhet rrymë, dhe do të kem këngë të tjera bashkëpunime, shpresoj një bashkëpunim, po do t'i kem surprizë kur të bëhet. Se në bëjmë diçka të publike të pak të njërin? Jo. Është dhe këngëtar nga Kosova, apo Shqipëria? Nga Kosova. Por nuk mund të them dot asë një gjithë, sepse ndodhë në njëherë që nuk bëhen gjorat dhe pastaj i flasim kod. Më mirë të presë që të realizohet edhe pastaj të flasim diçka konkrete, dhe më thënë, kur të bëhet. Ndërsa, aty qka është duke ndodhë konkretisht momentalisht, janë rrjetet sociale, je duke bërë gërdi kështu në Instagram edhe në TikTok me video të ndryshme. Nga gjithë kjoj aktivizim në rrjetet sociale, Rovina? A beson, unë jam gjithmonë, kam dëshirë të jem e pranishme te publiku im, te njerëzit e mi. Dhe mënyra më e mirë që t'jeshti e pranishme është në përmjet rrjeteve sociale. Më për para, të them të drejtën, nuk kam qenë dhe shumë, për shumë në Instagram
ka pasur një mënyrë që të ishe live me publiku, nuk kam bërë as dhe një video live në Instagram kur. Po, disa miqtë e mi kishin filluar rrjetet sociale që në kohën e pandemisë në TikTok, dhe unë nuk e di as që ishte kjo TikToku, dhe qeshja njerë me disa video me kërcime. Filova dhe unë të kërceja si të gjithë, dje për shumull pasha Anthony Hopkins, Sir Anthony Hopkins, po bënte video duke kërcime latin, në mënyrë latine në TikTok. Dhe i pash, fillimisht këto video ishin shumë fani, shumë të lezeqme, dhe thash pëse mos t'jem edhe unë, pjesë e tyre, si video, si muzikë, si këngë. Më vonë, kur i pas që filloni dhe live, u infektova, ditë për ditë tani duhet isha aty dhe unë, dhe fillova dhe hapa dhe live-in, duke folur, duke hyrë me disa nga personajet realisht më të njohur në TikTok, nuk i njiham për para, si kësha njohur kur, dhe pasaj më duke në vërtet njërës shumë interesant dhe aktorë të vërtet, dhe unë duke debatuar me ata, me disa bënim humorë, aty luhet, do më thënë bëhen lojra, gjatë kohës që ti debaton ose flet me dika, aty edhe mund të luash. Lojrat konsistojnë që adhurues të ndryshëm që indjekin të dyja palët, të bëjnë dhurata live, dhuratat konsistojnë si në formë janë me emoji, do më thënë me lule, në mënyrë, ku e dion, në mënyrë animatike, do më thënë me vizatime, por ato tani për këthejnë janë, atere mora më vonë vesh një zemër, ishte për shëmbull 100 coins, do më thënë 100 coins, 100 pik, dhe ishin, vlerësoshin me pik dhe me para, dhe vetëm e kuptova kur më erdhen parat në pas lojës e parë, $1,200, dhe unë pash, what, pse kam arun para, përse qa bëra unë, do më thënë, duke bërë shaka dhe duke bërë humor dhe duke folur, dhe me demek duke bërë një dënim, ti duhet të dënohesh, pas lojës, nëse ti e humbet, ti duhet të dënohesh. Dënimet janë të lojëve të nësorë. Por që e ka qenë dënimi më i vështirë të cilin e ke pranu për me bo? Sepse kemi parë që je shumë e hapër me pranu dënimin atër të mundë. Realisht i kam bërë disa dënime që mund të quen pak si eksplicite, dikush jetër nuk do guzon të t'i bënde. Njëri nga dënimet ka qenë për shumë të futesh e ezën posht tavolinës, sepse humbe, dhe ri aty pret 5 minuta posht tavolinës. Kure shikon kështu, kure thuat, duket, wow, u futë Rovena posht tavolinës, duket pak e cuditshme, për është një dënim sportiv, nuk është diçka e rënd, nuk është diçka meret në formë aktrimi. Une kam parë kështu edhe ka shumë njërës të tjerë që mund të agjykojnë ose po nuk merem shumë me që a thonë bota, si jam arkur. Dhe një dënim tjetër që kam bërë që mund të quet ashtu i rëndë. Dhe që pushtoj portalet pastaj. Apo, ka pështu portalet a i dënimi? Dyfë i dënimi me... Portalet s'kanë punë më serioze portalet me umara, me Rovena, sa për i TikTok. Shumë vizi këto puni ka. Por, realisht, dy prej dënimeve të cilat veqë i ke pranu, kanë u patën bërë këgja virale në portalet dhe në rjetët sociale po ashtu. Njëra prej tyre ishte në dush, me tjetra... Po, dënimi larja në dush me roba. Në me thënë, nuk e di dhe më thënë se sa njerëzit janë kurios të shikojnë gjëra tila se mus më duk fare, diçka, wow, ajo. Me gjithat, robat nud në bënë kureshtar me pa nëse je me veshja, apo jo? Roba, ato dit kam qënë e veshur isha në një, jo, ishte një fustan, gjyrë, kafe, mund të themi, nuk është nud, pëndo është anëgjyrat aty e tregojnë, është njyrë kafa i fustan, dhe isha në një mbrëmje, kisha kënduar me atë fustan, kisha performuar, dhe erda direkt s'pata ko, dhe kisha lojen që kisha, sepse lojrat, ato lojrat në fillim që kam lutë, se tani s'kam shumë konë, me thënë drejto, nuk jam tani gjdo dit, po aty vazhdojnë luaj njerëzit, për shëmbëll me një mikun tim, që erdi nga jashtë, tani që pësoj dhe një aksident, Arjan Konomi, e kishim lën një loj, edhe a i tha, Rovena, pësova aksident, të theva kraun, du me thënë aty, lojrat reklamohen, para se të dalësh. Dhe atë ditë unë isha, e kisha lënë këtë lojën me Klevis Qela, ka qenë një lojtar nga Vlora, ka qenë boksier, është bërë shumë i famshëm në TikTok, dhe i kishim lënë që do luani, dhe isha me vones, dhe nuk pata ko asë të ndërojësha, pra ne dula me atë fustan, do më thonë, që ishte një fustan, realisht dhe i mbrëmjes, nuk është ishte e diçka, po njerëzit, a ishte pak i hapur këtu, po njerëzit tani në dush, nuk e di, ndërruan shumë. Por nga guximi me pranu sfidat e tila? Jam njëri guximshëm për gjithsi, në fakt.
kur e shikoj që s'ka asnjë gjë të keqe dhe atëherë e shikoj që nuk është provokuese për keq, është një gjë, një gjest, do lahesh në dush. Okej, do lahem në dush me rroba, po lahem, nuk po lahem lakuriç ose disa gjëra të tjera që pastaj do më thon ato, do thosha jo, normalisht. Dhe kash, në, po në përgjithësi jam njëri guximshëm. Jo e përmendët që në lojërën e parë fituat mbi 1000 dollarë. Sa është shuma totale brenda muaj që e fituat me lojërat? A, filluat ju doni të vinë ata të tatimeve, po e, ju të tatimeve s'keni punë të TikTok-u Rovena se e kam paguar, e ka pagu TikTok-u vetë, që shë mos ta mërzitë. Duhet qenë se e pas ka pagu TikTok-u, sa, po, sa shuma jo, që fituat një? TikTok-u, TikTok-u merë 50%, ka marë 70%, në fakt, po nuk e di tani me disa pagesat e reja, nuk e di se më treguan, se nuk është jam tani dhe shumë e azhurnuar, po kam fituar, me thënë të drejtën, ato dy muaj që unë i kam qenë më aktive në TikTok, zdi të them afër 100.000, ndo është besoj. Dolar? Po, po dolar, po, dolar. Po ja vlej ka me vazhdu me qenë aktive në TikTok? O, zemre, nuk kam ko, nuk kam ko. Ajo është për ata njerës që punojnë vetëm TikTok dhe janë, ka njerës jashtë që e kanë këthyër në punë, thënë, unë jam një showgirl edhe ashtu e quen vetëm të punësuar në TikTok. Dhe me thënë, i ofroj njerësve bisedat këndshme, apo kujdi una lojra, komunikime, dikush të regon histori nga vetjave, për shumë ja marë rastin e Arianit, Ariani për shumë të regon edhe librat e ti, të regon ashtu si kur unë i informoj gjithë edhe fansat e mi me aktivitetin tim muzikor, ku do jem sot, ku do jem nesër, në njerë hy për shumë thjeshtu të regoj ata me një herë, a disi hyn, si t'hysh live gjithë, everybody gjithë. Edhe sot për shumë jam kam koncert prime, po nesër do vishë nesër jenë Kumanovë, se nesër jenë kështu se, të më thënë është një mënyrë se cili... Për qenë edhe më afer me fansa, realisht. Sigurisht, se nuk është është tani edhe parat janë shumë të mira, se kush nuk i do parat, të më thënë është gënjeshtër të themi që dikush nuk i preferon dhuratat, apo dhuratën e pranon dhe mbreti, kupton, se sidomos ato vinë dhe nga fansa dhe njerës që ti japin me zemër, më thënë, ato dhurata vinë me zemër edhe realisht të them gjithmonë Zoti ju dhëndë më shumë dhe pse jo, të kenë të gjithë. Shumë e vërtet, për do të ndoja të ndalësha pak edhe diçka tjetër, duke qenë se ju jeni, si që thashë, shumë e afër me fansat, jeni e afër të edhe me bashkëpunëtorët, nuk shquesh për ndonjë konflikt ose diçka që e ke pas me bashkëpunëtorët e tu, që shanë raportet përgjithsisht me artistët? Unë jam njëri paqësor, Adelin, në përgjithsi dhe me thënë nuk dua të kemë, edhe kure shikoj që situata është pak hostile, pak armisore në situatat ndryshme, ka konkurenca, bënd të vetën, unë mundohem të largohem, dhe me thënë nuk është që konfliktohem pa tjetër, po tani ka rast e ndonjëherë që disa gjëra nuk shkojnë edhe pa konflikt, po në përgjithsi unë kam ndoshtë dhe kam shpëtuar. Qështë përgjithsisht të incidentet, konfliktet që përdojnë me sartës për Shqipar? Më vjen keq, e disisht qështja është, mua më vjen keq kur shikoj artist, kolegë të midhë që mund të kenë probleme të tila, se ne imi njerës, mi të gjitha prej mishi, prej gjaku dhe se cili mund të acarohet, jo vetëm ne, të gjithë. Po, bukra është ne imi në sy të publikut për çdo gjë që bëjmë, edhe çdo gjë që bëjmë ne përflitet, pasaj më vonë edhe bëhet e madhe nga media, dhe nuk më vjen mirë, që të them, ishala Zoti ju dhëndë pache dhe rehati shpirtrore, mos keni probleme. Unë për vete i iki shërëve. Nuk është që asë i provokoj. Nëse shikoj vërtet dikët që do shërë me mund, nuk i apat mundësi. Ka pas edhe në të kaluarën njerës që kanë folur, edhe në emisione kur kanë dalë, për shumull në... Për mua kanë folur gjëra që të më provokojnë. Ta mamë që unë të kemë debat me ta, istisur, me thënë e gjitha, dhe atëre nuk e apë edhe akoma dhe më shumë mundësin, që të dalë në atë kohë dhe të bëj presë, sepse që dhja me madhe 3 ditë gjatë, edhe së qëfar do lojgjoj që të thuet për dikë, 3 ditë se njerëzit s'kan kohë, do merën 3 ditë dhe bëjnë lafe. Po në momentet kur je prezente në konfliktet e të tjerve? Jo, nuk është që kam qenë kështu direkt, sepse po të më kështë ndohë dhe ditë ka unë hy, indaj. Kupton nëse e shofë sherrin, për shumë unë hy dhe indaj. Jam ashtu tipi që nuk më pëlqenë që dikush të zijet, kështu flasë prej flokës, kupton. Por nuk më ka ndohë dhe një gjë e tilë kur.
Në me thënë, nëse do më ndodhte, do t'i ndaja. Do të tregoja humanitetin edhe në rastet të tjela. Po nëse s'do kishë polici, realisht të gjë du t'a bëj sigurimi, du t'a bëj njerëzit adekuat, bodyguardat, më thënë. Po që mua jo, mua nuk më duan shumë. Në përgjithësi vinë më përshafojnë, kupton, nuk kam problem. Rovina, faleminderit shumë që ke qenë sonte bashkë me neve, shumë suksese në këtë rrugëtim të verës që do të jetë shumë dinamik. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe juve se njëjtë kemi nisë këtë verë, do të jetë plot me ngjarje. Maratonike. Maratonike. Faleminderit edhe njëherë. Koha për marketing, kthehemi shumë shpejt.